Ja dhe kjo është djetë dreka ime, se thash. Ju baft mirë dreka, se njëra më kishte shkujt të dietë koti. Po të dalësh për festa, edhe të festosh diçka, nuk do mendosh dietën. Atëherë goca, këtë kam ngrënë dje për drekë. Siç e shikoni kam ngrirë patate, kungull dhe karote. Kam shtuar dy vezë. Pa qumësht, pa asnjë gjë, kjo veza. U hap të gjitha sa më priti dhe s'u bën pis. Pak fare krip. I kam shtuar fa miell saraceno, dy lugë. Ky është një miell kastile për ata që duan të mbajnë dietë. E kam shtuar pak fare vaj ulliri. Edhe çik djathë të grirë. Një lugë. Kam trazuar mirë e mirë, ja si ka ardhur. Pa qumësht, pa asnjë gjë. Dietetiko, të themi. Edhe e kam hapur kështu në tepsi, e kam bërë si tip pica të vogla. Dhe e kam shoqëruar me kos. Dieta ime vazhdon për ata që nuk besojnë. Ciao, qoftë një ditë e bukur.